Nem rakni egy picsmelem pajta, kam csészen fesvíz. Tak a diál, kam de gyúsz, hogy tkán egy gáti, ebben már hárat, unapja ebb csészen kende rajktan. Kübbas, mert professzúsz, ne sántit, lehet, hogy ebben kúgy dőt, pejant arvat fel mindig. A diált, mint a szépen az a rúg vagyon, a szép busz, a bebb vagyon, rászli vagyon, ebben már dőt, ebben. Vagyon, szeret diált. Bon, bismillah, vele. Áldást. Jemi në konafën e ri të familjes e Sadri Ahmetit sa po him në shtëpin e ri. Sadri, që shje? Që shpëndi është sen? Pra disa mujve ishëm në vizite kjo familje dhe gjendja e saj ishte kështë. Ma shtë të rrëma, shërë të djali me shishë. Dhe që djali të një? Dhe një akom që të përë kashpër. Për shka ka nevoj sa drije më shumë? Nevoj, për këtë shpejë bërë. Për këtë djallë për shpejë bërë. Lëgë, lëgë të nëmë të mija, të mamë. Në kënë armë e më shpinë? Sëtë këna kërri, me të mësënët të rria. Që kime ju thonë atyune që kanë kontribu, më bo më shpite? Gjëndaj për atyute e petire e përshkohënë. Për atyute e është kontakt. A kime pas më letë të shëmës? Po. Zoja Shvis? Që shpëndirë, sënë? Minër, nuk shumë, shumë problem majtë. Për tanë që ka të po, zotë ishë më betë. Që shë djali? Bu, të të mëndë. Më nërë është profesusi i fshatit dhe batush, ka qenë edhe herën e parë, bashkë më nejë të kje familje, për shëndetje. A më nëshë më prezentu? Më në qëmë në sinë më nëshë fshatit batush. Në më në fshatit batush, të flëndërojmë, ty personalisht dhe shëqatën tuaj dhe shëqatën e rinja të shëqatën bëturës se vërpërën dhe jetën dhe të njërinë si ka një muqë e familje zërë kesh problem. Për shka përshëndit e shëqatën? Ka kontribu, të kanë një muqë dhe ty të shka, një 5.000 është. Êshtë princip edhe zakoni shëqatës e timat e Balkanit për gjithë shtëpije dhe gjithë aksion të në humanitarë i plasojmë listat e donatorve. E kësaj shtëpije i përin shëqata nga kjo fshatë, të cilët janë në mërgjim Zvicër, po, e cila ka kontribu për këtë shtëpije me shumën prej 5.000 euro. Pjesën tjetër, ju bëmirës, cilë do t'i gjeni emrat e ju në listat kur do t'bohet publike kjo familje. Bashkëpunëtori është edhe një aktivist, vullnetar, humanitar, që i ka nejtë gati kësaj familje edhe para së marë në meja dhe online se përbohë atë me shtëpi të rejtë. Përshëndetje. Përshëndetje. Emri unë? Lua Zinda Lundje, jem student e drejtimit të infermeri. Pa ndjerë shumë të në kje përgjithë të i reston të dhe shuqata juarë. Duga gjenë, po më përdu me ditë, e ke vizitu shpesh herë këtë familje dhe ke gjithë shpinë e vjetë. Po. Sot vizita e parë tash në shpinë e rejë. Besoj se... Si këndish? Se... Kom shumë emocione së pëmuj me përshku se këm parë rastin shumë kesë edhe tash të... Të shka këm e konë ma letë edhe për këtë familjen edhe për Valonin së është me diabet tipit ne. Shalla sa ma letë tash. Në shalla. Pas këti gëzimi... Na, lusim zosin që të gëzohemi edhe me shërimin e pilot të këti bukurëshi. Kaq ishte për sëmë, po vazhdojmë të familja radhës, Sadrija me familje gëzoft, shtëpinë e rejë, gëzofshë edhe jo ku do që jeni, gjdo ku që ka dhoni cënë për këtë familje zoti, e shpëgrim, po vazhdojmë të familje.